Sali Berisha rrëzohet në kuvendin kombëtar, ish-kryeministri deklaron se do t'i udhëheqë demokratët drejt fitores ndaj Edi Ramës. Delegatët e kuvendit shkarkojnë Enkelejda Libeja nga kreu i grupit parlamentar të PD-s në 22 maj zhvillohet gara për liderin e ri të partisë. Policia dyshon se autobuzit e makina që përfundua në lumin e lanës ishin me shpejtësi, lëvizja në korsin e gabuar mund të ketë shkaktuar aksidentin. Dy punonjës policie në Vlorë dhe në Devolla arrestohen nga kolegët e tyre pasi që luan me armë, akuzohen për vrasje të mbetura në tentativë. Përshëndetje të nderuar zonë dhe zotrinë, do t'jemi së bashku në këtë edicion informativ të drekës në televizionin kombëtar Vision Plus. Ish-kryeministri Sali Berisha e nisi me një incident fjalën e tij para kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike. Ndërsa ngjitej në skenë, ai është rrëzuar për t'u ringritur pak sekonda më pas. Përtej këtij momenti, Berisha premtoi ringritjen e opozitës dhe marshimin drejt fitores në zgjedhjet e ardhshme. Lideri historik i djathtës Sali Berisha nga forumi më i lartë i partisë u premtoi sot demokratëve se do t'i udhëheqë drejt fitores së zgjedhjeve. Fillimi i fjalës së ish-kryeministrit u shoqërua nga një incident pasi Sali Berisha u rrëzua në skenë dhe u ringrit brenda pak sekondave. Në fakt, rrëzimi i Partisë Demokratike gjatë 8 viteve të kaluara në ndritimin e Lulzim Bashës dhe ringritja e PD-s ishte boshti kryesor i mesazhit politik të Sali Berishës. Ky kuvend hap një kapitull historik për ne, kapitull e marshit ton drejt fitores. Shumë diskutojnë dhe pyesin, po ku mundet Edi Rama? A nuk jemi ne zbashku që kemi mundur tre herate? Edhe 6 herë të tjera do ta mundim. Ky udhtim kërkon nga ne të bëjmë gjithçka për mendjet dhe zemrat e shqiptarëve. Para së gjithash, mbi të gjitha, për mendjet dhe zemrat e atyre demokratëve që mund të jenë të ftohur, mund të jenë në edhe në hatërmbetje, por e rëndësishme është që të rendin, të shtrimdoren ndaj çdo demokrati e demokrat që nga viti 90 gjerësot. Berisha u fokusua në fjalën e tij tek projekti për një PD fituese dhe i përmendi Shtetet e Bashkuara të Amerikës vetëm në një rast, kur përsëriti se nuk e pranon shpallje non grata pa prova. Unë them këtu se cili do që do të paraqes një fakt, një dokument, një provë më të vogël kundër Sali Berishës, ai është i gatshëm të marrë çdo mas ndaj vetes së tij. Por duke u zotuar për këtë gjithashtu theksoj, unë jam Sali Berisha. Kur shpifjen, gënjeshtren nuk e pranoj për të vërtet. Jam mirënjohës pa kufish ju, të cilët ndani me ju këtë qëndrim. Kuvendi kombëtar shkarkoi Enkelejda Libejain nga drejtimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Po ashtu delegatët vendosën që garën për liderin e ri të PD-s të mbahet në datën 22 maj. Në kuvend ra në syri kthimi figurave të rëndësishme të opozitës ndër vite si Jozefina Topalli dhe Arben Imame. Në 22 maj, Partia Demokratike do të zgjedh kryetarin që do të udhëheqë partin kryesore të opozitës për 4 vite të ardhshme. Kuvendi kombëtar vendosi sot të çel garën për liderin e partisë duke synuar të jap fund krizës 8 mujore brenda kësaj force politike. Nga ana tjetër, demokratët shkarkuan Enkelejda Libejain nga posti kryetari të grupit, duke u ndarë përfundimisht nga pjesa e deputetëve që edhe sot zgjodhën të mos i bashkohen Sali Berishës dhe Komisionit të Rithemelimit. Kush është pro, kundër, abstenim, miratohet.
Por për te i vendimeve, ky kuvënd shënoi rikthimin në Partinë Demokratike të themeluesve e 10 figurave të larguar gjatë epokës Basha, duke nisur nga Arbeni Mami e deri tek Josefina Topalli. Për Topallin, kriza në Partinë Demokratike nisi në vitin 2013, kur në krye të saj erdhi Lulzim Basha, duke përcjell një mesazh për të gjithë ata që mbështetën Bashën deri në 6 mars. Partia jonë është ende plagosur. Do doja t'i thoja kujdo. Mos lëndoni më shumë plagët tona. Ne duam të shërohemi, po luftojmë që të shërohemi. Atyre që qojnë partinë e tyre në gjykat në mënyrë të palegjitimuar i them, bolle keni lënduar këtë parti nga cila keni marrë pa pra e pa mëritur. E ndërsa PD pritet të zgjedhë sërish në krye të saj Sali Berishën, Topalli ka kërkuar një parti demokratike ndryshe. Ndërkohë ne duhet të mësohemi se kryetari, partia nuk është kryetari, e aq më pak nuk është as sigla, e aq më pak godina. Partia është identitet, janë njerëzit, fryma, janë vlerat që ndajmë. Themeluesit dhe figurat kryesore të Partisë Demokratike si Topalli e Imami do të jenë nga sot pjesë e Këshillit Kombëtar dhe forumeve kryesore të Partisë Demokratike. Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike nuk ka kaluar pa incidente që tërhoqën vëmendjen e publikut. Incidenti i parë, por që nuk ra shumë në sy për shkak të pranisë së madhe të njerëzve në sallë, ishte momenti kur zonja Liri Berisha u pengua dhe u rrëzua teksa ngjiste shkallët. Ajo është ndihmuar nga bashkëshorti i saj dhe të pranishmit e tjerë. Pak më vonë ishte radha e zotit Berisha që të pengohej e të binte përdhe në skenë ndërsa po shkonte drejt podiumit. Edhe ai është ndihmuar menjëherë nga shoqëruesi. Për të mësuar më shumë mbi punimet e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, do të lidhemi tani me gazetaren tonë Olta Blaceri. Olta, përshëndetje. Cilat ishin mesazhet kryesore që përcolli zoti Berisha në fjalën e tij? Zoti Sali Berisha po përgatitet për të qenë drejtuesi zyrtar i Partisë Demokratike në 22 maj, kur demokratët do të zgjedhin edhe kryetarin e ri të kësaj force politike. E në këtë kontekst, Sali Berisha foli për atë se si mendon ai që do të jetë Partia Demokratike. Ai u premtoi shpresë demokratëve, shpresë për të sjellë ata një ditë në pushtet, pasi kanë humbur çdo betejë zgjedhore përballë Partisë Socialiste e kryeministrit Edi Rama. Kryesisht, Sali Berisha u fokusua tek mesazhet e tij dhe programi i Partisë Demokratike, duke nisur nga një qeverisë e vogël, ulje taksash, më shumë mbështetje për qytetarët, por edhe tek gjërat e tjera të rëndësishme, siç ishte premtimi i Sali Berishës për të anulluar reformën në drejtësi. Këtë herë ra në sy se Sali Berisha i përmendi vetëm në një rast Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe pse në çdo dalje të tij publike i ka sulmuar ashpër ato. I vetmi moment kur Berisha përmendi Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishte shpallja e tij non grata, duke përsëritur sërish e sërish se ai nuk e njeh këtë verdikt, por sa kohë që nuk ka prova apo fakte. Gjithashtu Berisha u ndal pak ose pothuajse as pak tek Lulzim Basha, të cilin e bëri përgjegjës për humbjet e Partisë Demokratike në 8 vitet e kaluara. Por mesazhi kryesor i Sali Berishës ishte që nga sot Partia Demokratike është opozita e vërtetë e këtij vendi dhe vetmja betejë e saj do të jetë ajo me Partinë Socialiste. A i shërbeu ky kuvend bashkimit të Partisë Demokratike? Jo, ky kuvend në fakt konfirmoi ndarjen e Partisë Demokratike. Sali Berisha ka treguar në 11 dhjetor, 18 dhjetor dhe në zgjedhjet e pjesëme të 6 marsit se gëzon shumicën e mbështetjes së demokratëve. Por ai sot tregoi edhe një herë se nuk e ka shumicën e mbështetjes së grupit parlamentar demokrat. Vetëm 17 deputetë erdhën sot në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike, ndërkohë që 35 të tjerë preferuan të mos vinë. Olta, si do të vijojnë më tej punimet e kuvendit? Kuvendi deri më tani ka miratuar ndryshimin statut, ka çelur garën për kryetarin e ri të Partisë Demokratike në datën 22 maj, ka shkarkuar zyrtarisht Angelejt Alibeja nga posti i kryetarit grupit parlamentar. Në këtë moment që ne flasim po votohet për anëtarët e Këshillit Kombëtar, ndërkohë që të ftuar po marrin po mbajnë ende fjalë, po japin mesazhe para demokratëve, siç ndoqën para pak minutash zonjën Rudina Ajdari, presim Fatbart Kadillin e disa të tjerë deri në përfundim të punimeve të kuvendit. Olta, të falenderoj. Ishim live me gazetaren tonë Olta Blaceri, e cila po ndjek nga afër punimet e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, ndërkohë si me të tjera lajme.
Efektivi i forcave Delta Alisin Myrtaj është arrestuar këtë të shtunë nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore si autori sulmit me armë të një dite më parë në qytetin e Vlorës. Në shënjestrën e efektivit të policisë ishte djali kryeplakut të Kaninos, Eugenio Todi. Polici Myrtaj e ndoqi të riun dhe më pas qëlloi në drejtim të automjetit të tij. Pas arrestivit, efektivi i policisë u tha kolegëve se kishte qelluar për vetëmbrojtje. Dyshohet se dy të rinjtë janë konfliktuar fillimisht për një vajzë dhe më pas kanë përdorur armët e zjarrit. Ndërkohë në Korçë është arrestuar efektivi i kufirit Aldo Braholli pasi në gjendje të dehur ka tentuar që të vrasë me armën e shërbimit një person pas një konflikti mes tyre. Shpejtësia e lartë i mori jetën një 19 vjeçari në Shëngjin. Makina me cilën ai po udhëtonte humbi kontrollin në një kthesë duke dalë jashtë rruge. Një aksident me pasojë vdekjen e një personi është shënuar paraditë në kësaj të shtunë në Lezhë. Ngjarja rëndë ka ndodhur në aksin rrugor Lezhë-Shëngjin në afërsi të Knallës. Sipas policisë, një automjet ka dalë nga rruga dhe ka përfunduar në kanal ku përpasoi përplasja ka rezultuar fatale për 19 vjeçarin Armando Pasani, drejtuesi i mjetit. Ndërkohë, një tjetër person i cili ishte pasagjer ka mbetur i plagosur dhe është dërguar për mjekim në spitalin e Lezhës. Shkaki këtij aksidenti mendohet të ketë qenë shpejtësia e lartë e mjetit dhe humbja e kontrollit nga shoferi. Ndërkohë në fush Mamurras, një tjetër aksident ka ndodhur ku një trailer është përplasur nga treni i linjës Vor-Shkodër. Fatmirësisht nga përplasja nuk ka patur persona të lënduar. Hetimet e para mbi aksidentin e autobusit që përfundoi në lan bashkë me një makinë ngre ndryshime se të dyja mjetet ishin me shpejtësi të lartë. Ekspertët besojnë se urbani nuk ndodhej në korsinë e tij e përpasoi ka ndodhur edhe përplasja. Edhe pse kanë kaluar shumë orë nga aksidenti i rënd dhe i rrezikshëm në mes të Tiranës, ku një autovetuar dhe një autobus përfunduan në lan, ende urbani i linjës së Unazës nuk është hequr nga lumi. Të dyja mjetet sapo kishin kaluar semaforin në kryqëzimin pranë drejtorisë së policisë së Tiranës në drejtim të bulevardit Dëshmorët e Kombit. Pak metra pas këtij kryqëzimi ka ndodhur dhe përplasja dy mjeteve e përpasoi të shpejtësisë. Ata kanë përfunduar në lumin e lanës. Paraprakisht dyshohet se shoferi urbanit Mohamed Kyçyku ka humbur kontrollin dhe është përplasur me mjetin tip Benz që drejtohej nga Jurgen Rama. Gjithashtu mendohet se të dyja mjetet kanë qenë me shpejtësi, pasi pavarësisht frenimit nuk kanë mundur që të ndalojnë. Një tjetër detaj është fakti se shumë pranë vendit të përplasjes ndodhet stacioni urbanit, ku shoferi duhet të ndalonte dhe të mbante kursinë nga dalësisë. Por në kundërshtim me sinjalistikën, urbani ka ecur në kursin tjetër, duke rrezikuar jetën e pasagjerëve. Policia rrugore po heton shkaqjet e këtij aksidenti, ndërkohë që janë sekuestruar kamerat e sigurisë për të parë se si ndodhi përplasja. Ndërkohë në spitalin e traumës ndodhen ende drejtuesi i mjetit të vogël dhe shoku i tij, të cilët janë jashtë rrezikut për jetën. Tre të lënduarit e tjerë kanë dalë nga spitali. Të mëdhenj në qarkun e Korçës kanë ende mira kuintal mollë të pashitura. Tregtarët ankohen për çmimin e ulët në treg si dhe bllokimin e eksporteve. 10 tonelata mollë kanë mbetur të pashitura në qarkun e Korçës, pjesa më e madhe të cilave ruhet në kushte frigoriferike. Fermerët dhe specialistët e bujqësisë ankohen për mbetjen stok të tyre për shkak të mosshitjes së varieteteve të reja të mollëve, të cilat mund të tregtohen edhe në vendet e Bashkimit Evropian. Ndodhemi në Devol. Kjo është vetëm njëra nga llomat frigoriferike ku ruhet molla. Shikojmë pra një sasi shumë e madhe, e cila ende nuk ka dalë në treg. E vështirë është të thuhet do dalë apo jo në treg. Ergi Gupe nga Devolli, administrator në njërin prej frigoriferve më të mëdhenj në qarkun e Korçës, tregon se pjesa më e madhe e prodhimit shitet me çmim nën Kosto, ndërkohë që pjesa tjetër përfundon në kanal. Mungesën e shitjes së mollëve ai e lidh me rënjen e tregut të brendshëm, mos eksportimin e prodhimit dhe mos rritjen e çmimit të referencës për mollët që vijnë nga importi. Ne kemi eksportuar, por jo, do të thënë, molla jon ka shkuar për në Egjipt, por jo nëpërmjet Shqipërisë. Ka shkuar nëpërmjet? Ka shkuar nëpërmjet Greqisë. Në të njëjtën kohë, nëse Shqipëria do vendi jonë, do ndiqte politika për të ndihmuar ne popullin,
mund të bënte ndonjë ndryrje në për referencat e doganave, se sasia që ne kemi i vinë në ndihmë popullit tonë dhe arrin ta konsumojë, nëse nuk importohet mollë nga jashtë. As për lëng nuk janë të interesuar ata tregtarë që merren me këtë proces punë. Sipas specialistëve, mungesa e eksportit vjen edhe sepse pas daljes nga kushtet frigoriferike, molla nuk ruan vlerat ushqyese për një kohë të gjatë, gjë që detyron tregtarët të tërheqin sasi shumë të vogla. Në qarkun e Korçës, mesatarisht çdo vit prodhohet nga 80 deri në 100 mijë ton moll, ndërkohë vetëm 18 deri në 20% të prodhimit ruhet në kushte frigoriferike. 30 punonjës të inceneratorit të Fierit kanë 4 muaj pa marrë pagat, ndërsa prej rreth 1 muaj impianti është marrë në administrim nga shteti. Për 3 rroga të pamarra, inceneratori ishte në menaxhimin e privatit, ndërsa muajin e fundit punëtorve u shtën se do të paguhen nga shteti, pasi inceneratori ka kaluar në administrim zyrës për menaxhimin e pronave të sekuestruara. Punonjësit tonë se janë zhytur në borxhe dhe nëse nuk marrin në rrogat, ata do të bllokojnë portat e inceneratorit duke penguar depozitimin e mbetjeve. Pas Tiranës, ndihmës sekretari amerikan e shtetit Karen Donfried ishte në Podgoricë. Ajo u takua me kryeministrin e sapo zgjedhur Dritan Abazovic, të cilit i kërkoi që mali i zi të vijojë me reformat dhe luftën kundër korrupsionit. Ndihmës sekretari amerikane e shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike, Karen Donfried vizitoi Podgoricën ku u takua me kryeministrin Dritan Abazovic në ditën e tij të parë të punës në krye të ekzekutivit të ri. Zyrtarja e lartë theksoi rëndësinë e bashkëpunimit në Maltëzi si dhe luftën kundër korrupsionit. Ndërsa qeveria e re fillon mandatin e saj, Shtetet e Bashkuara presin që të gjithë deputetët maltezez të marrin pjesë plotësisht në punën e parlamentit me qëllim zgjidhjen e çështjeve urgjente, duke përfshirë përmirësimin e situatës ekonomike dhe luftimin e korrupsionit. Zyrtarja e lartë e Departamentit të Shtetit zhvilloi edhe një takim me kryetaren e Parlamentit të Malit të Zi, Daniela Gjurovic, duke shprehur besimin se ajo do të veprojë me sukses për të arritur një konsensus dhe për të forcuar rëndësinë e legjislativit. Gjatë turit të saj 5 ditor në vendet e Ballkanit Perëndimor, ndihmës sekretaria Donfried e shoqëruar nga i dërguari i presidentit Biden në rajon, përforcoi edhe një herë mesazhin se angazhimi i Washingtonit në luftën kundër korrupsionit është i palëkundur. Zyrtarët e lartë amerikan gjithashtu nënvizuan se rajoni i përket Bashkimit Evropian dhe progresi me reformat demokratike mbetet thelbësor. Dita ndërkombëtare e kërcimit solli në Gjirokastër balerinën italiane Elisa Barucchieri. Ajo mori pjesë në aktivitetin e organizuar në kalane e qytetit. Kërcim në ajër dhe përqafim zemrash, ky ka qenë aktiviteti i organizuar në kalane Gjirokastrës me protagoniste Elisa Barucchieri, balerinën e njohur italiane që ka zgjedhur të vinë në qytetin e Gurt me një shfaqje ndryshe në ditën ndërkombëtare të kërcimit. Barucchieri shprehet se ky aktivitet forcon edhe më shumë bashkëpunimin mes Shqipërisë dhe Italisë, ndërsa kërkon që të rinë të angazhohen edhe më shumë në fushën e artit. Posso dire, io spero dal cuore di. Mund të them me zemër se ky është fillimi i punës në Shqipëri. Do vazhdojmë të punojmë edhe më shumë. E kemi zemrën plot për të vazhduar. Puna jonë si kërcimtar është e vështirë. Kishte shumë emocione dita e sotme. Të gjithë ne duhet ta mbrojmë gjuhën e trupit, që është një element me shumë vlerë. Nëse do të kërcejmë më shumë së bashku, do të kuptohemi më mirë. Këtu sot kërcyen të rinjt, fëmijët, amatorët. Nuk ka më mirë se kur Italia dhe Shqipëria janë së bashku. Fundjava e fundit e prillit është shoqëruar me aktivitete të shumta që do të kulmojnë të dielën në ditën e parë të muajit maj. Të nderuar zonja dhe zotrin, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të Drekës në Vision Plus. Bashkë kemi përfunduar. Mirupafshim.